라메 조이리 어제 소비 나오나? 그거 봐야 내요? 야, 스포에 내요. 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 이니 마나 무즈니사 카크스 이스키네카 축카비 하티 마 모라 자마 카페로 이카드 바시 시타지 하 하타니 우네 비즈 바두아 헤헤 치쉐고 인지우시 다 고미 파포라 토 손 스미야 이 에브노데 두옷 마숨 세유티 니 메샤 스토 메르다 스코피 포노치 모 Hei, bod hyn gwy yn fesa. Hei, dy bod? Ha, bod! Ho, tia, dwi'n bes dwi'n thos dŵr y zi, bach bod môr bach yn gyr, bod hada, hada dwi'n dach giga, hada sy'n bod no mi. Hada, hada dwi'n dach giga. Hada, a, sy'n zon y ŵl. Ho, tia, ta. O, ie, boi, si, ie, gwy, ie. Hoi, dwi'n bach, gwy. Nw, cwm fach, tyn i mewn. Ba, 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 Kom i skubber i farvelin og kom vakt i se. Bosh! Hela funet që t'lus me nejt e nuk rrin pak. Ah, ja. Ma shtu ka ka pun nga kështu. Ma, bosh! Edhe në po tham. Ma, bosh, ma! Ma, bosh! Ja, se, me kon, me kon të dit. Kom përqie, fit kom. Qe, nga, me kon të dit. Ha? Kur të thot bosh a pritu pak, du t'mi thon ati men. Po thua. Ajzet, rush me mend kom edhe ty. Po të kalë, aaa, maj me që pëse ti po të kalë dhej. Po vish, bodol, bodol vish, grun, nusën të re, lutk. Po shë që, o nga vëllaj më dhimet e shkret se u mashtru në ty. Ha? Nuk e ka ja, kret ata bodol të dhe kret ata se e kanë ftyrën e keshe, i ka nusën të mira, ki po. Po në fokën, në fokën. A, ki po, që shenë e sene. Shnash, pa, shnash, mirë. Heca, heca, heca. Ka thuj nusës, dy kofi të atë. Jo, bosh, më Ramazan jem, falim një shumë. A po? Ja, unë të... Allah e ka bun. Amin. Ani, pi jo, unë dy, atë për pak e kofi të ashtë për rina, pa. Po, po, tja, mërvesh që unë vishë një thore së të asë pi. Po i pi unë në marë bojë muskidet. Së pas ke pi më të me i këmallin me mua? Ti zhënohet, lemi mu. Jo, jo, po. Muskidet, unë për harab, për zhëna, unë muskidet. Po, veshën e pi zhënohet, kam shështu. Haj, me det, haj, dhe gojnë se ki knoqës. Ja, bosh, bosh. Për ty, jo. Hej, a ma bërë në latë, keq. A po bërë një fëtarë, a? A? O, nuk po ati fëtarë kur du shtë ti, një po. Po, ta s'po di, bërë, bosh. Haj, ku ku për ty, jo. A, valoj, shka di të jasë drejtë që zdim. Shëriti. A po në shatë ka i cigonë, se s'pa. Shku, oj, zë. Kaaaam, hëngën. Bosh. Ma më mësë pishtë në menë, se është me vetë si ku morë, ati gjo. Shë është moj menë, shë është moj menë me ty, këra posë. Me që ali, në i zërë, me që ali në asë i në konë tri, e di, li e tjetësën. Pa shëzë, shtash e kam po për vashicën. I zërë, qërë është apë të ta? Shtash ti, gëmë, pësë të ma qilë gujë. Në të një të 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 vishë bëjnë që është të e dina. E po, po për di për gëmë, shë për të ta. E di, o i zërë, qërë, pëse për mështi me full që unë të mojë menë ty e me gjonë, kur shkë ishë pjush, e di, e bërë shkë i bërë shë bëllitë, a? Kom pleqë fëtau gërë në rapë, e se ka të ishë, një e më, u quva, ja, u quva, se me nëjtë me të zë përë ma shumë. I zë, dhe më të shku me po se u dhe, ku të shku? U dhe kam dhe e ka drushtë, dhe me shku me po. Kur, se ma shi të gozën, me shku, o mropi, ku në bërë, sa u dhe, me shku, po, po. Që shkon burin, po, në shkaj të full, o, bazo. Po qëre, po, i po një kur qire qire të dhe për burë dhe të gërë. Ma shi të gozën. Ani, ani, i po që ti s'kish rol, intereson një jam gjash mujt. O, loj, që se ki punda i mirë me që të farë bëgjën të marë u gëmë. Hitë, sa unë nuk kom vakë. E po kujtë shku? Me po se u dik njëri. A ka dik u shë? U dik, po së qëtaj.
Shkruva. A, po shimë dhe imta. Ja, ja, prej se po vi e vone se kur rikë. Pak, fa ka dhe të droshe, kushu. Ja, ja. Ja, pa, po vi pak. O, jo që, nga... Ja kam njëft, grun, ja kam njëft. O? Po, ka, ja, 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 kur vërznik, ja, kur... A i një, na? Po, i... O, anë, një shumë. Po, ma shetë gazën, ma shetë. Po, shumë e botë. Ha, se po shkojna, po. Ja, ja, s'po shkojna. Unë po shkoj, i zer. Unë po shkoj. I zet vjesh që unë po shkoj ti përri. Se nuk umë hinë punë santi. Ti vish brish punë. Po në kurit, ma. A tja, ja, oh. Qëtë kurile ma mu. Kurin të unë e unë e marë, nga muë. Ishtë mi stani... Ajo, shne shkryt temen, temen. I komin tja u shnjush, komin ja u dhomë ka dy pras të mullë, si më s'ju bon mire dhe uki ju, a? Shajnë spital, shajnë... A, vish tash kja. Fuj pat nga... pun, fuj shef pat më orë. Kisha morë, ze. Po ti hinë lokë në, adin, ja thu që shekum një ofë këtë bibën, A di të për rruga aty në Ferizaje, sërë... Po, në kalëzaj drejt! Sërë nëse, po. A u shte minja në shpi? A? A? Po, po se dush të e të këthejë në une. Ha? Shka të rrë me to, me se le vetë. A u së hi atë? Po në mabet, po po vetë, vetë. A? Në këtë fladit me në famindili se për vjezhek. A në... Hajtë shko fladitë. Së dush rrim. Hajtë. Të folja ati zhënu, ati... Po, po, po në ashtë animi, kalëzaj. Zdi që të rgjo, budolla, jem të shku në të po me aty, jem të shku me shilë vore aty, zahar dhe pleshnia, pëse rënjirë në vërë tonë ditën e gothë, rënjë të thënë, për femna, për grafë, du të me shilë me nërë me thonë dirin cica, për burro dirin shu. Qërë marë shëllë nëj lokal, a qërë shëllë nëj zadruga, nëj marketa, nëj fitness shëllë, mos shilë vore, bë... haj, haj... O, së shpe! O, e bat! Sa dole! O, së shpe të kërë! A më lëmë, o, bat! O, së shkele! O, së gra shpejt, aj! O, së gra shpejt! O, së gra shpejt! Mama, o, bat! O, së gra shpejt! Nale! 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 Shtrip! Shtrip! Një përdi, a? I fërdi! Unë i fërdi ti godolla! Ule shto! Ule shto se... E kam një lajmë! E kam një lajmë! Ti shumë! Ule! Shka ka përdi, bo! Qafe bocën! Haj fërdi, bo! A jena vlozën? Po! Ha? Po! Cëllën e një mëllëvi? Une! A te? A? Cëllën? Une vajmëm dë vlozën me një emën i mëllë i vëglit mëllëve që apin fënën! Ule pasare, bata! A i ki? Qirë që shëgohet me mu, po s'ka, mu ba! A jo, po, po, harrova se nësë kërë! Kështë t'igro, kjerë! O, vlash, kjo vlash është! Kjo është me livru! Vlash është me livru! Bata vim, livrën me ta! E kam një asë! Që t'bjen në kry, që i thuj një di! A din! A din që është me bo porë! A din që është me bo porë! A të do krodora, bata! Po s'pa dhe të në udull! Qëra! Bozhe jem, a nje biben! Po! Dhe fshanta! A do, në përë dhe! Po, po, pa shku të dhe! Po! Nuk është këto biba! E po t'ja shesim shpin! E t'ja morën porët! Kështë të... Aj, bërdi! Ideja t'i kena të fort a guri! Me shëngëm! A! Ti do t'me lujt rolin, tash t'i lujt rolin e vlovit i zetit, tash do t'me lujt rolin e misbib, aden! A, bat, e kam dit për kam arru, nash t'am kujtojt, a bat! E, dhe shite shat e bibs, edhe shite atë, që t'ja shpin shetje, e t'i bojnë franuka, t'i bojnë pore, që... A, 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 Oh, get on that boat, boy! Oh, I'll be, I'll be!
ka që shpon dhe vipave. Oh, oh, jave e kazon e matrash. Oh, aj, kushu, kas në rrug, aj. Mësë mëse, shëtër. Oh, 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 që pëdoj vipa, aj. Oh, vajt, aj, aj. As që të per, as që të per, nuk të pëhe këtë dreshje e hangër. E hangër, dreshje me motë e hangër. Apo ka dhe kosh, është ka dreshje ka qiti tjetër, mëtër. Ha? Që shpa shite të shpia, shë të full. Shitet, shtëpia, urgent. A be bërë aktori? Urgent shite të shtëpia, a be bërë aktori? Hap, të bi! Shkëdreshit, ha dhe mërë shtuin herë. O ta hangër dreshi, ta hangër dreshi metrën ta hangër. Shkëm shi kja për të bi? O, për të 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 të. O, hajte bre. Ska për po. Po as puna, as për zoa. Tu! Që, zbojnë dhe. Kënë se pres. Vëp të bim! O, të hangë të dreshi, për shka më vërdet. Hade, hade shtu, hade. Po, hade bre, hade. Ki marat letër dhe rozon. Hade, hade shtu, hade. Hade, hade, bashten, ha. Heke dyrën, heke dyrën, heke dyrën! Ka kime e gjallë, shka ka... Bacabi, bësëm këshën cëndë bollit! Mësëm këshën, shka në shikjo letër, Bacabi! Letër e bacë, letër! Shka në të shkru shtu? Po shkru në shëtëpia shitet, Bacabi! Një me? Po! Shpia ku në të shrit, Bacabi! E jam e më bacë! Bacabi! Ha? Këfil mu, Bacabi! Bacabi, këfil mu! Pise ki hinë Ramazan Basabibe ki marrë malin në krejt. Jo, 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 nga batën, nga. Ja, ja, ka dole. Unë dhe me thonë, shpinë e kom shqit. Halo se kom shqit, pa në shqit e vazhdet. Jo, Basabibe. Po, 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 batë, me ty. Ja, ma s'ka, ja. Po kry, as vazh në lak, as këshri, as het. O? Po, batë, se ma ke ngullë shumë herë, jas, banë. Basabibe, ka dole herë vishpa. Ho, më së gote herë. Basabibe. Pise kam shku në zizër, atë kam shku pare muj për muj në bankë. Po, bacë, po mi ke nëzirë një qënë feshë, mi ke nëzirë, bacë. Bacabib, shpina ta ka maru matë mirë se temën shta qënë feshë, Bacabib, për mene qëtu. Jo, matë mirë, pa dedi këmë për. Bacabib, bus pa hopë munin se të vratë a i neltë, a ja kolo boshke. Vratë ty. Bacabib. Po, bacë. Ja, po, Martin. Në ki lypë kjerë, Bacabib, ti kam pru matë mirë asit mija që të beja zotit, Ki lyp me t'blej lokale e sene, ti kam blej i kishit, ki hipore me fojde dhe fojde kam pagu për ty. Ja Bacabib, ja për tek tek tek, ka dole herë, mësë gëtë. O, fërë, mështë, fërë, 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 që kjo është e fundit. O, pas. Theva, tu këthy pizat druge, e pova letre, kanë po katoni letrën se kishit shpin shikje, Bacabib. Po, për me qit, për me po e kam qit aty, o, gjoll, se atin shumë herë ma ke ngull kështë, po tash për të bët kazu drejtë, o, gjoll, jem të shik shpin se A ma ki ble kërën? Po. Po, ma more. Një javë ditë të më la më knaqë, shkaj kërën. Shpinja, ma ki marë uje, pa, që të më kërën rama të tërën. Të më pa përmanë ditë të natë. Jo, bacë. Shto, janë fjallë të e minës, Bacabib. Jo, sa të minës, së shumë të përzije, minar gjallëm të falë burë me burë. Pasha, zotë, Bacabib, shto janë fjallë të e minës. Të pasa shite jo kudra, dishka. Jo, bacë, jo, bacë. Ajo rodin e kotë të shë. Jo, bacë, ka qitë ty atje. Bacabib. Janë zvicër. Bacabib. Jo, po, bacë, ndër. Pise e kishit ti e konë burë mirë. Pise e kishit e minën në shpe. E kajka dhe më shku, Bacabib. Kom hangër re për ty. O shkas kom hangër për ty, o gjall. E ju mu, ju. U bo bo. Do me shita? Po e shala. 100,000 ja kom lan njaranit. A zëtë është që shpi marë Bacabib të me shita në gov gjall, marë të munga. Pube. Shka ma pube. Pube me shita. Pasha zëtë është shpi me shita një. Mos me shita një.
Pore mus me mor dë. A ti shko ka dush, a ti shko të mishë, ka të më shku të bajanoki, të mishë, ka të më shku, o puna jote. A shëtrun, se në kalon baba. A zëtë marë, kush mi hiqë, tu pa adek Martin Luga, jo. Me me pas kanë, ti keshë ne, këtu për keshku atje. Një me? A një shëtën të mojtë prona, e këshura më në shbina Martin Luga. Qërba, që jem lidhë me katën të me shku pak në shërë, me bli një banis atje. Një me? Edhe një herë, makijatë. Tu me pas punë me ty e gjarë. Ajo thash se janë fjallët e minës. Pa shashit sruj, e shto ditë më dhoja se janë të marë fjallët. Ja, ka dali herë. Tik. Ja, për të tik. Më ki babu dalë krejt. Ramazanit këtë anu, ishë fjallë me Besabib. Qërë e gjarë. Besabib. Se o kam bja dilë, nga. Nuk të me pas punë me ty se stash vjen një rani me këqyrë shpi në gjarë. Shkot ti punë tone, unë punë teme. A bojmë qështë? Një me? Ho, 100.000 e kam lorë atina. E ti shëtë e prane në kofsh burë. O burë jo më, se a? O, o da shabim, gëm. Qërë se shpia është të madhe o bacë. Pube, ko banjë, ko vecen e ko mërana, nuk e ko monë sa kak, jo. Pube. I ko të me thonë 4 dhëma nalë, 3 pështë, plus 10 dhëma pleshë. O pak ma e vukit, për s'ko dertë atin se pleshë të rinë që atë. Pube, po ko a bërë sa dush, vetë, gjanë e gatë, shloj fa me bëgjon. Pu, ja, kështë i ski, ja. Ja, ski kështë, ju bas se e kam një vloqë, atë për kështë rëngë të kërën Svejcër, bo. Pu, ja, s'vjetë kërë rëllë, një herë vjetë, a vjenë, a s'vjetë, e a që atër 2-3 ditë. Pu, ja, shpia e madhe me pa e lime, pa e lime për jashtështë. Pu, bas, sytë mesit të. Po me përra ki që ati vlatë më bëmë jashitin zero dhe përre tua 150.000 t'i e pa 200.000. Ju, se ajë s'ko qëtë me shitë dhe me thonë trullin e ajë. Dhe me thonë t'i e përre tua t'i këthen, pa me zvise. Po më staninë që ty beski me pas probleme gjallë. Po e ko kuzhinin. Po bas, unë e kur gjallë nuk para bas. Si t'vish qelë sa t'i kje hazër, ha, t'i e dhonë dërë, tuk, edhe i merë ti. A, po, me luge, me piruna, me sahona, kaj që të t'ilo gjon. Hajt, a përve fila? O, hajde, hajt ta u shalushkën, hajt, hajt se për të bërës. U e që ka dollë telefoni, kaj të punë për zhjithë. A? Po, bë. Me ka këtë full, me najkan jashta, me bijet, a? Jo, bacë, vjen që tash njoni, tha, me adhon qesët e shpise qështë. Cële shpi, Besabib? Mësëm pengë, Gjoj. Besabib? Ja. Cële shpi, cële qenë se Besabib? Ashten, a farë me të kalëzut e shka? He. Qërë që shëpët që shë rinë drungin kry. Desë për rinë. Besabib? Heo, Gjoj. Qërë mësa e fëllë me mujë herë? Pa po, ha. Heo, basë, shka për të me ditë. Kusë të arë, shfar shpi e shfar shilësash? O, një farë, ishkon shërim dhe o kë. Shka? Albani kështë pasë amin. Po e shka? Po vjerë me mërë shpi. Cëllën shpi, Besabib? Po shta hëtër e shihon, po të du të kalëzuja më gjohë. Shpi në tënë, se në kalon baba gëndë. Temen basë. Besabib, shpi në tënë e ka marru honë, Besabib, ti e din? Ju me kënë zera të pare më ti. Ju basë, kush ka nejtë që shpi, kush ka pënu që shpi, kush ka liveru e vla që u e kërë. O, Martino. Pas të vendosë të me thonë me shi. Ku ka sës kjo punë? Po, 100.000 €. 100.000 t'i bijone. Pose, tërë në telefon, asë të t'nin, ku 100.000. Po, që shëgarës, t'i ka dole, o Martin. He. 100.000 atinë, se ty pak ma, 150.000 t'i bak. E pse mu 150.000 atinë e 100.000? Po, bas, për vloshkën që shkër. O? Po, bas, se sa të remin e kom hangër për ty, o bas, të t'me atëzër dhe vone pak. Besabib, 100.000, ka do me ashtë Albani, shëhërnis. Po, bas. E vlove tam 150.000, a? Po. Po, se ju ti thojnë të mullë, sa ju huj i s'ka... Jo, bas, se sajrë jam mullën më si përmenë ato, hi që i diskotum ato. Ja, 150.000, ndash. Ja, ato ta thiri. Ja, me thiri, ja, ti, ata me thiri, ja, Besabib. Ja, po, ti thamë se u kryu të manë, qëtash. Ata ti e thirë? I thunë këtu mëzga bëmë të posë e pasha shqitë reze dilit vras pushme bëmë të poshtë. Po, pare të me... Ju, po pare të nuk mëj. Je, së pazarë, jo pazarë, bas. A? Po. Qështu ku ka pasarë punë, a? Po, edhe bas. Qështë peshe dhe vetë. Ku ka vendus, a? Po.
A koft? Uhu! Mert dita më kullo dhe mua. I bi pare qëtu. Shat da kikë se t'i api pare, baca bim zdu më t'pomo qëtu. Nuk mëj me t'prit shumë gatë, o Martin? O? Oh, a më bret 2 dakika? Po e shalla, qështë? 150.000 franga, po? 150.000. Harkoft? O bat, ju franga, ju bat se pjen ma lirë, edhe pse qëta shumë mirë është, po, jo, 150.000 euro. O e rapido, na? Po, edhe, qështë pe thune ju qështë të nëzirë? Harkoft? Harë ba se ti ki pare, harë. Harkoft? O, bar të talë usha, dhe më rujtë rullin. O, ti da shumë mirë, albun. Alban, po, mos hasi se e shita shpino, bax. Ja, u kry. Ja, po, u kry, po thot ky, po thamone se u kry se ka bot, pazarin tjetër kush e merr ma shpejt i vanove. Po, që veç pak, se më zonë. Po, bax. Bacabim. Ha, veç pak. Ha. O, pa të mirat, kërë, po. A përshet që shtërë puna me blia shpinë tonë, Martin. Bacabim, pëse më vje puna? Huha! Shpinë që në kalonë në baba që e ka mëru vetë! Jo, be më s'kojë, s'ki nevoj me kojë të ba. Me blia petë shpinë të eme, s'to sa sanë mazërë! Kalonë pak, shto, ba, po, ja. O stanin? Po, të në herë që konë që shto, të në herë të baki bashkë shto. Blalë se jam të të largu për i këtë ushët, zdo me pas ma punë me ty. Shekuj ki, Bacabib. Po, po në largu. Shekuj ki, Bacabib. Shekuj ki, 150.000, dash njehin, dash beson. Se e di se son beson. Pu! A kejt, shtu, janë, ja, tu. Tu mos minje, a kejt? Shhh, me që pak. Fjallë të e minës janë. Pasha, këtë dritë. Krejt dhe laveret e grave. O, bas, këtë dhe o 100 ma tjerë për s'ka der. Shush 100? 100 euro? Po, ma pak. A ne jemi 100? Ja, bas, ja. A me 100 euro të më qëllojmë në ka shpia? Ja. Se, qëre, kjo 100 se të prita. Në qënë se shkoj edhe në telefon të fulë e gjallë. Ti thonë ti bas hajde dhe resau. O godi. A ki me marrë në esën këtu? Ja bas, s'ko gjallë, ja. Bacabib, ja pa fsharen haram të kofshin. Ma dikë milonë se të mëlloja. Haram të kofshin, Bacabib. Jo, valla, haram të kofshin. Jara bi, i lashe, blesh me tu. Jo, bas. Jara bi, zhenoze, i ashtë që e minës në vërë. Jo, bas, se me një qënë e bi, i lashe. Jemi në 150.000, o gjon? A, po qohë është ashti, se të ashtë? Po, rullin janë. E dhe dronin, moje? Ma të pshushan ta. Ja, moje. Hu, ka pe këta. O, batin, po, që kja ka shi që ti, o gjon? A, pes më pitunit. Ma e dërën e vla. Lërga ma të pshusha dërën, të pshusha pu zotë i ftyren të marru. O, zotë i drera. Pu zotë i ftyren të marru. Hajtë së shimit, falim njerës. Marë shen. Hu, marë fleshan. Marë, pu zotë. Shëshyr zotët, se s'ka mo këtu. Fleshan i dreshit, ej, me ma pru punën. Dili fëmija, ma të bëtë, se jam nervëz. Merë edhe këta fëmijismi, me marë puna. Me e bletë jokën teme, me e bletë rullin teme, me e bletë shpijt teme për dalaverit bazbib, për në kush sefti kjo punë, që shto ma ka botën jetën. Bënë se jam... O, Martin, gëve që shkap, o s'ki dhe nga 100 euro bretë, kështë të cujme ka dhejtë, që se këtë mdoja. A po më largohësht pishtu, që se pasha... Sa të smukonën, apurin lo. Tri herë ka, jeti shtë trukja ty, tanja. Hiq. Gjoja e zgjidhë në para bërë. Huna mi rënë të këtypë nuk kërmushin në. Të marifetin jam. As këtjo si ka hekë. As këtjo si ka hekë. I në një lejsh. As këtjo si ka hekë. E dresh që duhet kjo farë. E do dhe Martin. Ha përshti druja me kohën si ordena? Bacabib largomu. Bacabib largomu, mësëm pa ma tje për nervoz. Hajtë pun tonë, hajtë ashtë pun tonë. Po tja, për mu e të rinua? Tja, që shtu? Po ki, shte po nërvoz, ka zonë Ramazone? Bacabib, nuk ko pun Ramazone të ka zonë ty. Ti e din fjallë se ti thash, largomë Bacabib, mos shështu mo. Ti gjojtë. Ja, o kryrë Bacabib, ka morë fund Bacabib. Ja, Bacabib, ka morë fund për shështu. O, i ljëp, sa ki e ljëp, o ti, për shështu, nga mund. Shka e hina mrena, prishëm e njerë, ha, me zdura. Tu ishi të dërë uni, kur fanë si vopi s'ki, mu përlo me gjinë me kështu. Ani ku shumë falë për së vopë, nije ku shumë falë për Ramazanë për së vopë. Bacabib,
Largoj mu nuk duhet pa më me sot bollit. Mos nuk duhet pa më. U kry pas aty. Mas krej çasoj na u kry me mua me ty. Çka kimë më si çujer ma? O ti. Largoj mos më prek më. Largoj më pse bëm. Mas çasoj na u kry. Gëm. Nuk di ç'është kif ty më afrungat. Nuk di at mur, çka shpejt mormolle ha. Po vallahi. Ha? Ditën po të kalzoj drejt. Bile, ç'dia të ka kanë zonë fëmija jone, kur dojra ju thash, thash tërë në bobën, po ta që pëtë marë edhe ty, ta thanani edhe së tërë në heqën e shkuva se u bejke vanë, ngëmë, si nëmë kanë bo kejka ta aty. Kush atëm ka bo së, lërgëm e marë mësë, ato shnija mës... ka dalë be, Bacabib. Kanë bo si lëmë kejka ta aty. Ele bile vetë tha, pëse se ke pro Martinin, ta shvallohi aj, prej të në bëmi një këto sane, ata e dishin, jo thaj, sosh, tas për të burët, tas për të grot, thas në kanë gjëtë së në qënë. E nga mbireve që të masë, se nuk je thmi, asë nuk je matuf, vjetë kur, ma i pjekë se tashë sikon. Rigotit di e ka vdoshtë, se njësër desna i grua, desna i kusha, asë që unë desë para ti, ty kush të arrosë, dhe sopë. Me të bitë. Vjetë kush me të po. Norë shën që ta vinë hotri mesa për ty jaqë. Kërë, hëtë i në mërë. Kërë këtë më njëja, këtë dalë e shpi. Mena në shpi. A i të ditë ka do një herë për të bimë. Kësme të kom jetë me tira dhe pëse të se me të... Unë e morë! Tu na hinë gjënë na, po të kalë dhëme të lënë bukën. Ty e për busi, se ti e qasi, mësë ma këthe shpinën, lavit nuk i këthe shpina. Qësh? Lavit nuk i këthe shpina, Martin. Nuk i bënë qështu. Ti po ki ftyrë me më thonë mu vëllë nuk i këthe shpina? Po, së kam ftyrë shumë të tonë, se e kam e kam një po të kalë dhëj, ti e dinë, së kam shatë li dhëna. Ma bisnik, ma burë, se unë nuk ka, jo që më ki vlogë. Ky ka hush, bëcë. Ti do shpidja një unë i popë, shpidja tja unë. A është që ky bëdol, a jam unë e bëdol, qash, a një të mujtë më marrë vërgjo. O ti gjollë, hajte hina mërëna nuk e di shka ka më hongër, shka ka qilu homë. Kuj ka ta më hi mërëna? Pim, qaj rrim shpje, bre. Ku ta më hi? Shpje, bre. Që me në shpi? A më në mëre? Jo, ma pasha zotën temen moj, jo, ngo se ki morë pore ti, mosha jo, jo, tja, jo, pa sa bibi. Zgjerke është të poshtë, shkon punë tonë. Hajgore mos banë. Alla i dhe martin me të vetë shka. Ja, vi, a të vetë shka une. Se jam të poshtë bëllit. Po, po vetë, po, po hajde. A mos i konë fojte në esen, se nuk të vetë ma herë. A mos i konë fojte e ki posë në i kur bërgjë. Ja. Ha? Ja. A mos i ki posë kuj bërgjë. Ja, veç kam kanë holë ki mu, ti e dirë. Ja, unë e kuj bërgjë. 500 që kam. Se ljema ma shumë. Po pse mërë, po pse mërë me e pru punë në ditë. Më arë halkit pi shehrit, më arë këtu, me marë trullin tënë, me marë shpin tënë, me marë Bacabib, hajgare më zbanë, hajgare, o kry Bacabib, unë e mo kështu s'moj, o kry. Largot është mos gëllin, mos kesh. Po, zëtra, më kam zëti shpare. Mos kesh Bacabib më mu. Halo me o drejtë të mira, daj me ke po zanot, edhe si thmi be kur se arrej, t'lejshëm bashk, po shë o drejtë. Nesë të në ditën kojë që thishe në unë akua ka shku të dojë së më ka morën. Bacabib le ondra të kujë. Po të ondrë ke po, o e budon, le po, këthilu hesh, budalo. Mosëm prek me dur. Ani, mas i fëtorit, ki mu këthirë, pedis, tash jenë presjene. Zgjergo të kushtë, Bacabib, mo mos që. Vok, që e shumë e në shku të kushtë, e budon jenë. Jo, pasha zotët e një që shpimi hi moj, jo, mërë Bacabib. Shmërën shpitem, së do më lomë me hi, ja? Jo, pasha zotët që aja jotja moj, jo, aja ta shë masë është e jemi, ja, Bacabib. O kryj, i ki marë paret, Bacabib i ki marë paret. Kader, këtë që të loj për fillinjë të mu. He? Jo të ma bo më mëqit që të muë, të ma pas të uzurpu. Kus të ka? Shpim tem, ha? Që të ka uzurpu maj të ditë, me shumë maj betë dhe ti. Ha? Nësë mërët, masën hunë dhe që këm plusëm. Bacabib? Në vesh më shëma, qërë shë për të thëmë. Shka? Ta në ditë s'ke shpër edhe me shku me pa, jo vish për veti, pa edhe për ty, ti këtu mu më thusë sërhe shpitona. Jo, për pashtë zonë! Më kam kërun, edhe mi, ku me kelon? Ka di ju në këki kishu në puntona ty, shka, në të edhe shkoj këki ke marrë këki kishu. Ja, lujta. Këdo mësë më banë, shatë mësë shëmo, u kry e po. Hajt! Haj, s'ka fajzë të vishë që thëtë, ojës! Po Martina ke lu, o, ngëm, a po më gëndu shka. Bacabib! Se fleu kini të maqin. Pedole! Në qa shpime po më t'po, mos vrafsha fush, kekri i poshtë të kejtë botë jam. Aj, ku ti që t'i karë puna? Në qa shpime t'pofsha! Mas krejt që t'yne! Ti qa shpime nuk hinë mo. O, nga, ma, mas shere ma zanë. Unë jam të t'kanë zonë që shtu! Martin që ne? Unë e shkaj e marë pushë, nuk t'lo me himosh e ty! Shë malirisht, stu, me në metë dësë dhe rrasë, ma sa kishë këtë... A pun preq stu? A pun preq stu? Ka, ka kanon më të ditë.
A mërë mirë këllë dhe përmë dhe i vetë me ty, bes t'i këfale ujtë i krejtë. Ko kënusë vetë për dalë për shpije heqërë, si po dalë, po më trajnuën këtë familje, nuk ka i vetë me këllë. Një gjithë ma herë gru e shkon të këtë sypitë, rëzit katë në të. Vera, kure e zunë, thash këtë po, tha, dalën dyshti, këm po që ashtu po duhadonë. Një gjani dhe të këshyra, i shkon të rrëkë me kavin. E kam një kamera në një bikë aty. Ja bikë këtu mu, hajnë me dhe taj lunjsh. Veqon që jam maj meqme, maj këfiltin këtë shpi. A pe dini, o, shqiptosh kam të ekë me këtë familje. Nëzërje mën, nëzërje mën me detë, këm që lunjsh të. Së për banë mën, shë akon majri, vada banë aki i këshanon, së për dërët, e, te i shtë më kanon. Shpinur të këtë mena, o këtë ditë luj, këm e lujt frekore. Shku varë shpesi, jamë. Ka ka apretëm të që të. Kushkoj sheni? Kushkoj sheni, lapir? Hadë këtu, hadë! O, Martino! Hadë këtu, hadë! Hadë, kamë të parë në shohë! Kamë të parë! Hadë këtu! Hadë këtu! Hadë këtu! Hadë këtu! Pasha zotën! Pasha zotën! Me bu me të po dhe i herë të himrena! O, me që kështë ta? Jo, herë kështë ta! Po, në minutë! U që dyren! U që dyren, bëtë me bu me të po të himrena! Pasha zotën! Pa ta pre krytë në sakisë të këllo! O, jo, në Pa, të himrena! Jo, basta, këm bo për herë! E kem kryj me shpi, krejt! A i të jetë se poshtë? Jo, po, vështë dhe shtarë të adhon një lajme dhe diçka me të thonë. He? E kam godit një bunies të mirë atje. Në kalzove, në shërë! Qesaj mure, qecat e pas të alon atje, po! Po, a diçka e rrë, dhe jo, pas, jo, përmi shpa, me t'hin shpeon e kur! Hek, vësa kica! O, në t'hin shpeon, gjoj, gëm! Shka i të lypë! Shukta, më stani, nuk t'hin shpeon, ma u kry! U kry, jo, pas, që të cao, bre, që të cao! Hajtë, hajtë, hajtë! U kry, për të pat, hajtë, hajtë, shka puna! He! Kësi e thash se, unë e bënje, si në komur, po, në një 20.000 euro për kërë, bas. Po, bas, se, në shërës përboj ka pa kërë, bas. Qësh, ti i more ishën e 50.000, qëta shti? Po, ato kërë për shpi, jo batë, se këm blie banesën, po për kërë për vitë, unë një 20.000, jo batë. Ti ta shukëtheve, për që atun ku ka konë të thua? Për 20.000, jo batë, për kërë, se pa kërë shëhër zbënë, gjollë. A për kërë, a? Po, batë. A po mpret ishë një minutë, prana? Jo, po, a ki që të porë, ta gjollë. A po mpret ishë një minutë? Po, kuku, po, batë, a me dreshi, a shi budalin e dreshit, kujton se, Unë ban mu budal, 3 herë në sekund t'i nërë fjallë, t'i nërën, jep me marë, jes me marë, jo banesën, jo porët, që porë e që banesën? Shlishani mutit. Ha? Lapi. Lërgomu, jep të tonë lërgomu. Jep të tonë lërgomu. Ma më mësë baj i gari. Ja, lërgomu. Ja, saki. Lërgomu se më pështuve porës. Më shtuve se hinë mrena, se pasha zotën sa kisë mas kreja kam pasen okay. Këtëro, shka s'ka bova kia, kush mi qem të putë se përna një holki, a di jina në bërë. Po ti përftyrë s'ki goqë për hakë, ti kërë në rrë, bile, ti kërë qëtë më kërë këtë më holë. Tash të jardomu, tash të jardomu. Tash të mund dërë dreqë, ngëm. Ati, hajë se bukra u hazë. Pa t'ka zemë atë. Qka i shbo pas së mundi? Me më shto. Pa, mi shpo përke kolon. Kërë me mjetë rrasë pësonë të, ngëmë. Shkajtimi në rrupër, bëtë sa bimë, fjallë që shtaj. Pasuj, me mishtë thotë, këmë blisukë, këmë halo rrasej të rrshinja. A të i ho une ti, jo. O, këbash kësë me, këna me tjekë ujtë unë. Jo, ti, jo. Lërgo, bëtë sa bimë, më sëmë shqipë. Se poni gjallë, më sëmë dikë. O, më danë, ka të unë, më danë, këshitë se kështë të mytë për t'kallë Bacabib, dreshje e hongër. Këtër për ma prejtë. Ka dali herë. Në gjithë. Bacabib. Pi që bacë qakitë? Që bishë? Në li herë të folim se njerëz. Bishë musë minë rrë fjallë. Ja... Me tonë të movën zëtë. Ja pasha zëtin. Shka të thëmë, tash këmë të mirë gjithë. Edhe për të kallë gjithë. Ti e dala vërgjie, di. Shka të këmë thonë, herën e parë kërë erë, kur kërë, a petë që tash njëtë e kimi. Bacabib, a erë dhe shtu? Ha, fej. A erë dhe shtu e kishe pa shqit shpia, shqitet shpia urgent. Kush? Erdha, thash të Bacabib, shko, a, që shkush, tash mos me në rafjallët kush? Ni muson zemër... Ka dole, erdha shtu, 100.000 euro, thoi, jam ka du me shqit shpinjën, të dosh përshku me ble banese kësi senësh. Kush, tha? Bacabib, mos me në rafjallët! Alloj, se më ti në rrëmë përshë, ma ki fjellë të të? Thash, on e sta blej, erdha këtu, gjeta të folë në telefon, thash zguza me shqit, gjeta të folë në telefon. I shekon të dosh me a shqit Olboni, dreshit, pi marë, pi shërit, kjo Bacabib.
Të dosh mi afshit 100.000 euro erdhë onë, pash 150.000 ti kam dhonë, ndorë pa cabib. A ti dhash 150.000 euro? Jashmi ke dhonë. Aaaa! Ja, po i bi, mos, ha, mo, ba cabib, mos, a jene të shmetor, ju shëho, pa 150.000 euro është aty. Pa shë zëtë shmi ke dhonë, ashtë 150 euro, pa ti të rejtë si kurë, bone me dhonë. Mos, mos, ha fjallë. Mos, ha fjallë. Se mos ti rejtë fjallë, kur që ashtu u konë, që s'mi jep 150 e 150.000. Ti dhash 150.000, erdhe, shtash erdhe apet, tha dhe se iftarjes, se thash largom e ishë mësën është bondit, erdhe, tash erdhe, këtu tha, ja ka marrë, tha dhe 20.000 euro për kjerë, shfar kjerë, bëtë sabib, shfar banese, shfar kjerë. Tash që shkaj bëjt se kom shtin, thom, në gjash mëlec, në penal, në vesh për shëtaj. Bëtë sabib! Ha! Krejt, krejt! Gëmë që shtash u këfila. Ja, ja, krejt, krejt, ndom shka po thom. Shtash u këfila. Për shpi, për shpi halal të kushën, se di e kam dhe shpin teme, e kam dhe trullin teme. Po. Bëtë sabib, për... Me shpa paguve që shpa ta qef. Për kërë. 250.000 euro pashune. Bëtë sabib, për kërë. Ti lipa 500.000. 20.000, mos me... Aaaa, njërdo më tashti. 20.000 euro me pa kalzutik e ta kisha morë kërën të auto mui center atje në Zvicër. Taj autosaloni maj mollet që është Zvicër. Po? Muj autocenter, e kipo një shinherë në përët. Po, muj autocenter në Zvicër, halal i klub të ati, në qanik. Ata, po? Ta kisha ble pia atjeshtë, ta kisha pru. A jo ti mu me më thonë që shumë... Qështë më blim pia qitë, pra? E ki hazma të të pritit e me... Edhe shusha për thëmë, nuk ki nevoj hirë, se ta shumë ato e kom bojara, nuk kom e thira ato, kom i thëmë dima këtu t'i aport ka pak se s'pi u gutë kësa i kish bëllë. Nuk ish kësi përës, i fjesht, mi thonë, a mi paret me njëherë o dhe se po më vyginë. E shka, e shka, shkëm gjarë partime. Po pëse jere me lupi 20.000 euro për kjerë, të konë kjerë të auto muje, lërgo. A tu thash me shta marë një kërës për moshëti të me qukohë, në rrështë dhe u, o Martin, Martin gëmë, qyre, se harrëve edhe me t'kallë zëmu. Ju më konë të një farë botikës, të një farë me dina, më përshëftinë. Po e dijen. Ishtë nuk atër lullat për po, teatrë. Po i madhë është, e dijen. I këmë një tre katisha. E njo, së pëmë bëjke, thashë si të banë tyje, po të ajo për hajde prevuve. Ishin në 50.000 euro të ajo, po thashë ka të më shku, në të me dina shko i marë vetë, largomu. Pak shësh! E ka ma jaranë se ti, largomu. Pak shësh, thashë të ja. Do të piti e zdu kur zhomër, ku i ti e bak shësh kur zhomër. Hajde hom, hajde hom iftarë atë gjallë. Het, më zbaj gërë, shak i mërë, ngëm. A po thu për iftarë krejt e kama? Krejt e ki, po shtë të ti, nuk jemi jo. Ngëm, ose, a po më gënë mu. A shkojmë të bahar mje ki që. Pse? A, në të frim pak, se bërëva ki ke mojmë shqyrë, kanë bërë se hire. A, ki shqit shpi në shqitje? A? A ti kam vonë 150.000 euro për shpi? Jo, bre. Mo, për shkajtë mi përmes të, mi pas, morë 150.000 euro. A po këtë që kësha fut me ty, ja? Jo, po tash, pale ku isha. Zbaj gorë, hajtë, pesh kuj më homë, pesh. E porët? A? Porët? Porët, në gjepi ki, kuj ki porët. Mi ki morë më porët? A, ta paska ngullë dikosh. A, hala, kush ka i nanqë? Halali kuft, që të të këmë thonë në? Gjellë, më zbë pazorë, më sërri me kërkonë, pa u konë në se holë këtë mashtërin të angullin, tisë, ja, unë e di vetë, qëtës. Su mjetë, mjë lonë, juve, në shpi, hiq, mërë pa u konë në? Kush për qëhet ma herët, po këtë qenë pa donë në para bërë kërë? Ja, kërështë, shku në 150 një herë, ku gjonë dhe me? Ku i konë një rirani, shto, vëlla mua, një herë gjysë me më hu për t'kallë dzej, tonë ditën i lipi jëve, e shti jëve e minën, edhe thmijën të që gjojnë. A shkojnë bojnë miftarë, për një menë va ki jakë filë në pak se dishka sosh në regu. Kitë për shteki, kitë për shteki. A thu Franci ma ka ngullë? Ha? E vëlla, dishka ka se unë e që shëdi. Unë e që shëdi edhe njëherë ma herët ti kërë i konë të punu në Ministri të Shyretit. Ka pasorë dhe i farë Franci për Amerikës, ta ka pas ngullë. Ko gjë mirë të kujtu të u bo të vdil, kisho B&B, bas dishka theke, birimit i të masë, që në ngëmë shumë atë ta shkur qina mrena, po mgën, e hin videos për fillimit të dhe njëherë, e këshyrove in, këshyra për shetë dikur, që ta poshë fronqin, qaj ta kam ngujnë, eto, lavit me e kry, për dollë.